Durrësi është qyteti që ka prodhuar monedhat e para të argjendit në lagësi në vendin tonë, së bashku me Apolonin. Këto ditë në merkaton elektronike ndërkombëtare të Ankandeve online, eBay, është të vënë në shitje një monedhë argjendi e veçantë e prodhimit të vitit 1987, me vlerën e saj kohe prej 50 lekësh. Monedha ka stampuar në argjend kalanë Durrësit, ose më saktë një fragment të saj, të njohur si torra veneciane. Ajo ka të pasuruar një kohë kur nga dritaret e Fortinos kishte edhe topa të derdhur në bronz dhe që tashmë janë rreth busit heroj të rezistencës antifashiste Jolçinakut, si dhe një anije me velat asaj periudhe të hershme, simboli tregtisë dhe fuqisë ekonomike të qytetit antik në shekuj. Monedha është e paqarkulluar dhe u përket prodhimeve bankare komemorative që bënte në rast të festash dhe përvjetoresh Banka e Shtetit Shqiptar. Ajo është vënë në shitje me vlerën fillestare të 415 dollarëve dhe ka një peshë të përgjithshme argjendi të pastër 92.5% në 168.15 gram. Krahas saj, në atë periudhë janë emetuar edhe monedha floriri me të njëjtën pamje, por me gramaturë më të vogël.